Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve ndem mbledhjet e punës në një sallë me mbishkrimin ku figuron emri i shtetit si Republike e Maqedonisë. Edhe pse tashmë ndryshimet kushtetuese janë në fuqi, së bashku me emrin e ri të shtetit, ky institucion ende nuk ka bërë korrigjim të emrit të shtetit në Republike e Maqedonisë së Veriut. Derkovski tha se edhe zgjedhjet presidenciale janë shpallur me emrin Republike e Maqedonisë, pasi ish para se të bëheshin ndryshimet kushtetuese dhe në këtë situatë, ai zbaton zgjedhjet për president të Republikës së Maqedonisë, e jo për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Derkovski shpjegoi se nuk do të ketë asnjë dilemë se çfarë emri i shtetit do të figurojë flet votimet, pasi që as në zgjedhjet e kaluara të organizuara në vitin 2014 nuk ka patur emër shteti, por vetëm flamur. Ne jemi organ shtetror që vetëm i zbaton zgjedhjet. Ne këtë e bëjmë në bazë të vendimit të kryetarit të parlamentit. Prandaj po zbatojmë zgjedhjet për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Maqedonisë. Ndërkohë kishte edhe ndryshime kushtetuese të cilat na obligojnë neve si organ shtetror që ta respektojmë ligjet dhe kushtetutën. Unë jam legalist i cili respekton normat pozitive ligjore, ashtu si që janë në momentin, ashtu do t'i zbatojmë. A janë të mira, a janë të këqija, pyesni ata që i kanë sjellë, tha Oliver Derkovski, kryetari Komisionit Shtetror Zgjedhor. Ndërkohë, Komisioni Shtetror Zgjedhor u bëri thirrje të gjithë mërgimtarve që duan të votojnë në zgjedhjet presidenciale që të bëjnë kërkesë në Komisionin Shtetror Zgjedhor për të votuar. Paraqitja bëhet në diaspora.ec.mk ose në zyrat diplomatike konsulare të Maqedonisë në diasporë. Kushti për të zhvilluar zgjedhjet në ndonjë prej ambasadave është që të ketë të paktën 10 paraqitje. Deri me vetëm 115 persona, gjithsejt kanë bërë kërkesë për pjesëmarrje në zgjedhje. 81 persona janë paraqitur në mënyrë elektronike, ndërsa 35 kanë bërë kërkesë në ambasadat e Maqedonisë në diasporë. Afati për paraqitje të gjithë atyre që duan të shfrytëzojnë të drejtën e votës nga diaspora është deri më 14 prill. Komisioni Shtetror Zgjedhor njoftoi edhe për vendimin që mbi 2000 qytetarëve të moshuar që jetojnë në shtëpi të pleqve të kenë mundësinë që të votojnë një ditë para zgjedhjeve, sikurse të smurit, të burgosurit e të tjerë.